gënjëmi me përmbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7. Qeveria e Kosovës jep mesazhin e parë të tërheqjes në lidhje me zbatimin e vendimit të Bankës Qendrore të Kosovës për ndalimin e qarkullimit të dinarit serb. Përmes një letre të hapur, kryeministri pranoi se është e nevojshme një periudhë kalimtare. Albin Kurti tha se e kupton se mënyra se si kjo çështje është komunikuar mund të ishte më qartë për të shmangur konfuzionin. Një periudhë tranzicioni kur nuk duhet të keq interpretohet si sulm apo ndarje e thelluar, dhe pasiguria e shkurtër që haset gjatë kësaj periudhe nuk duhet të shfrytëzohet për përfitimin politik, deklaroi shefi i qeverisë në Prishtinë. Kurti tha se gjatë këtij muaji do të sigurohet që të jepin të gjitha informacionet dhe gjithë ndihma e nevojshme që ky tranzicion të jetë sa më i lehtë. Në orët e vona të së martës, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Ovinieri, kërkoi edhe një herë qeverisë së Kosovës ta shtyjë zbatimin rregullore së Bankës Qendrore. Ai tha se as SBA dhe as partnerët ndërkombëtar nuk po e kontestojnë autoritetin e Bankës Qendrore dhe as kushtetutën e Kosovës, por është e shqetësuar për mënyrën se si rregullore planifikon të zbatohet pa marrë parasysh disa realitete. Dhe këto realitete për të cilat ne besojmë se nuk merren parasysh në mënyrë adekuate, ndikojnë drejt për drejt një nga çështjet më të ndjeshme në dialogun bilateral. Dialogun Kosovë-Serbi, e që ne mbështesim, e që janë veprimet që prekin komunitetet pakic në Kosovë, veçanërisht komunitetin serb. Kjo është arsye e kërkesave tona, deklaroi Hovenier. Ministri për Komunitete dhe Kthim në qeverinë e Kosovës, Nenad Rashić, takon kryeministrin Albin Kurti dhe konfirmon se rregulloria e Bankës Qendrore të Kosovës për ndalimin e dinarit është në një periudhë tranzicioni. Vendimi për heqjen e dinarit në Kosovë përkoi me mbylljen e komunave paralele që punojnë në sistemin serb dhe janë të paligjshme për Kosovën. Në dy javët e fundit janë mbyllur 4 komuna paralele serbe, në Dragaș dhe në Pej. Bashkimi Evropian paralajmëron Kosovën se rrezikon të mbetet pas në rrugën e integrimit. Zëdhënësi i Unionit Peter Stano tha se Kosova rrezikon të mbetet pas për shkak të siç i quajti ai veprimeve të njanshme të saj. Po shohim shumë gjëra për të cilat kemi reaguar, sidomos në rastin e Kosovës me veprime të njanshme që kanë krijuar shqetësim për ne. Kjo krijon frikë në anën tonë se Kosova mund të mbetet jashtë dhe mbetet pas, deklaroi Stano. Ai bëri thirrje Kosovës dhe Serbisë të përqendrojnë në përmbushjen e detyrimeve që dalin nga marrëveshjet për të cilat janë pajtuar në dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Prishtina zyrtare reagon pas pretendimeve të Bashkimit Evropian se veprimet e njanshme mund të nxisin tensionet në veri të vendit. Këshilltari politik i kryeministrit Albin Kurti, Jeton Zulfaj, kërkoi nga zëdhënësit e Bashkimit Evropian të mos ngatroj as periudhën në të cilin jetojmë, as për atë që është dialogu në Bruksel. Përmes rriteve sociale, këshilltari kryeministrit Kurti i rikujtoi zyrtarit të Bashkimit Evropian se janë institucionet e Serbisë ato që kanë kryer spastrim etnik dhe genocid në Kosovë gjatë vitit 1999, duke vrarë mijëra civil për 1133 fëmijë. Edhe nga Bundestagu Gjerman vi mesazhe kritike ndaj qëndrimeve që po mban Bashkimi Evropian. Kryetari Komisionit për Punë të Jashtme në Bundestag, Michael Roth, e ka quajtur të pabalancuar reagimin e ambasadorit amerikan në Prishtinë, Jeffrey Ovinier, e cili u shpreh thellësisht i shqetësuar mbi veprimet e Ministrisë së Brendshme për konfiskimin e një automjeti që shkëmbente pagesa në dinar serb për serbët e Kosovës. S'po shoh mesazhe kaq të qarta në lidhje me agresione serbe si sulmin terrorist në Banjsk, rëmbimin apo shantazh në rajon, i dashur ambasadori SBA-s në Kosovë, shkroi kryetari i Komisionit për Punë të Jashtme në Bundestagu Gjerman, Michael Roth. Në kushtet e rikthimit të tensioneve në veri të Kosovës, Prishtina është vizituar nga ministri i Mbrojtjes i Gjermanisë. Në një konferencë të përbashkët përshtyp me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani, Boris Pistorius garantoi vazhdimin e mbështetjes ushtarake për Kosovën. Nga njëra anë duam të bëjmë të qartë që ka mbështetje edhe nga aspekti ushtarak për të garantuar sigurinë, dhe në anën tjetër ne shohim, siç thash edhe në fillim, që te dialogu dhe te eskalimi të ndodhin. Në lidhje me çështjen e ndalimit të dinarit serb, ai kërkoi që kjo të bëhet në mënyrë të përshtatshme. Ne e dim dhe jemi të vetëshëm që Kosova ka të drejt për të zbatuar liçmërinë e saj, por në de eskalim bëm pjesë edhe masat legjitime për saj përket vendosjes e euros si valut e vetme, mirë po nevojitet që kjo të komunikohet në mënyrë më të përshtatshme, ashtu që askush të mos ketë frikë dhe të mos ketë. A i kërkoj si nga Prishtina, ashtu dhe nga Beogradit, të bëjnë gjithë shkate nevojshme për ulljen e tensioneve dhe rifilimin e dialogut mes dy vendeve për normalizimin e marrëdhënieve. Presidentja Kosovës Vjosa Osmani në konferencën e përbashkët për media me ministrin gjerman të mbrojtjes Boris Pistorius kërkoi nga BE masat ndëshkuese si pasaj
për sulmin terrorist në bajnës të Zveçanit. Ajo kërkoj që Beogradit t'i jepet një mesaj i qartë që të ndaloj veprimet që rizikojnë të gjithë rajonin e Kosovës. Hetimet zyrtare konfirmojnë se prapa këti sulmi terrorist dhe akti agresioni kundër Republikës sonë që ndronë Serbia dhe institucionet e saj, nga organizimi të furnizimi me armatime pajisje deri të financimi dhe trajnimi i terroristve në bazat e tyre ushtarake. Sot, në vend se Serbia ti ekstradoj terroristët, vazhdon ti inkurajoj ata për ta destabilizuar Kosovën dhe rajonin, për deri sa për fat të keq Serbisë nuk janë shqiptuar masa nga ana e Bashkimit Evropian. Ndër të tjera, Osmani përmendi keq përdorimet që janë bërë me emrin e Kforit dhe flamurin gjerman në periudhën kur është kryer sulmi i Banskës. Për këtë ajo tha se duhet të mbrohet kufiri mes Kosovës dhe Serbisë. Politik. Aljansa për Ardhmërinë e Kosovës denoncon tek avokati i popullit ligjit për skemat pensionale. Deputeti i kësaj partie, Shemseddin Dreshaj, lësoi kritikat mbi këtë ligj, duke vlerësuar diskriminues. Sot, si grupi Aljansës për Ardhmërinë e Kosovës, kemi deponuar tek avokati i popullit një iniciativë tonë lidhur me largimin e 15 vjeçit, pra diskriminimit që është duke u bërë disa vite popullatës sonë në raport me skemat pensionale kontributënse. Realisht, ky ligj ka qenë edhe më herë në gjykatën kushtetuese, por pas një intervalit të gjatë kohor, u bën disa manipulime në kuvend nga ana e qeverisjes të pushtetit dhe realisht 15 vjet që sërish mbeti. Do të thotë, ky ligj Dreshe deklaroi se ky ligj ka qenë më herët në gjykatën kushtetuese dhe është rikthyer vetëm pas manipulimeve të bëra sipas tij nga qeveria në kuvend. Ky ligj nënkupton që ai person i cili pas datës 1 janar të vitit 1984 ka krijuar marrëdhënie pune me shtetin, nuk gëzon të drejtën e pensionit kontributës. Shka do në të thotë që për një ditë ose për një javë ju e hup një kontributin që e keni bërë vitet të tëra. Këtë herë, kërkesa jonë eksplicit është që të largohet 15 vjetë që si mas diskriminuese, dhe një kosisht që të largohet data 1 janari i vitit 1999, që në kupton deadline kur juve ju numrohet stazhi pensional. Opozita në Kosovë vion kritika ndaj qeverisë për varfërim të qytetarëve të saj. Shefi i grupit parlamentar të Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës kritikoi qeverinë se për 3 vjet ka bërë shumë fjalë e pak punë. Në seancën e sejntes Besnik Tahiri tha se kjo qeveri për 3 vjet ka dobësuar ekonominë. A mundi me besu që për 2 vjet e 9 muaj kjo qeveri nuk ka arritur të ekzekutoj 1 miliard e 125 milion euro investime kapitale, që nënkupton për shumën e 1 miliard e 125 milion euro na kemë ma pak rrugë, ma pak shkolla, dhe gjithçka që ka qenë në platformën Krejt dhe Drejt, ka qenë një mashtrim i madh. Aljanca për Ardhmërinë e Kosovës dënon ndërhyrjen në zgjedhjet e Maqedonisë së Veriut nga kryeministri Albin Kurti. Kryetari i Aliancës Ramush Haradinaj tha se përfshirja e lëvizjeve vendosje në zgjedhje është shërbimi i agjendës ruse dhe serbe. Ish kryeministri i vendit Ramush Haradinaj tha se veprimi i Kurtit është rrezik pasi në këtë mënyrë rrezikohet të gjithë Ballkani. Është agjendë tyre destabilizimi i Maqedonisë, ndërhyrja nga shteti në shtet i kryeministrave në fushata e legjitimon Vučićin të shkojë në Malë të Zi tek serbët e tij, deklaroi Ramush Haradinaj. Nëse ne mbesim në tavolinën e destabilizuesve, do të kemi problem, u shpreh Haradinaj. Parlamenti Evropian kërkon hetim ndërkombëtar për zgjedhjet në Serbi. Në tekstin e draftit të rezolutës që pritet të votohet në Strasburg, thuhet se Serbia nuk ka siguruar zhvillimin e zgjedhjeve sipas standardeve dhe normave ndërkombëtare. Mes të tjerave dënohet mungesa e pluralizmit politik, favorizimi i partisë në pushtet dhe Partisë Progresive Serbe nga ana e mediave gjatë fushatës. Mediat proqeveritare deklarojnë se gjatë zgjedhjeve pati fushata të shumta të dezinformimit, në të cilat janë përfshirë edhe strukturat e Rusisë. Në këto kushte, Parlamenti Evropian kërkoi nga Komisioni Evropian të shqyrtojë pezullimin e fondeve të BE-s për Serbinë nëse dëshmohet se autoritetet e Serbisë kanë qenë direkt të përfshira në manipulimin e rezultateve zgjedhore. Krahas saj, bëhet thirrje që dhe negociatat e antarësimit të Serbisë me Bashkimin Evropian të lidhen me reforma dhe zgjedhjet. Politikanët serb që dënojnë genocidin e Beogradit në Kosovë vijojnë të përballen me kërcënime dhe dhunë. Nikola Sandulović denoncon se shteti i Serbisë po vazhdon të keq trajtojë familjen e tij. Në një postim në rrjetet sociale ai shkruan se vajza e tij, Klara, është ndaluar në aeroportin e Serbisë dhe nuk lejohet të udhëtojë për në Londër. Sërish Aleksandar Vučić së bashku me Bijan abuzojmë me vajzën time, derikur Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës do ta lejojnë këtë, ka shkruar Sandulović.
pak ditë më parë, ajo u ndalua dhe në kufin e merdare për më shumë se 4 orë pas vizitës që kishte bërë tek varezet e familjes Jashari në Prekaz. Kryetari i Partisë Republikane Serbe, Nikola Sandulović, është arrestuar dhe rrahur nga shërbimi sekret serb vetëm për faktin që kishte vizituar Prekazin dhe varezat e Jasharajve. Gazetari serb Rodomir Dimić kërkon nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti që t'i sigurojë kushtet serbëve që kanë jetuar në Kosovë që të kthehen në vendlindje, pasi Serbia sipas tij është kthyer në regjim diktatorial të Aleksandr Vučićit. Në kërkesën drejtuar kryeministrit Kurti, Dimić kërkoi të sigurohen kushte ekzistenciale në vendlindjen e tij pas 20 e më shumë viteve ekzil në Serbi. Ai akuzoi Vučićin si diktator, i cili është mbështetur në industrinë e një sistemi populist. Unë si kosovar jam i përkushtuar me gjithë qenie për një Kosovë demokratike europiane, duhet të bëj gjithçka për ndërtimin e mirëbesimit të serbëve të Kosovës, deklaroi Rodomir Dimić. Ekonomi. Mbështetje financiare nga 1700 deri në 4000 euro për konsumatorët familjar dhe ndërmarrjet e mesme dhe të vogla është projekti i prezantuar nga kryeministri i Kosovës. Synimi është investimi në sistemin e energjisë së ri për të rritshme. Gjatë thirrjes publike për të aplikuar në përfitimin e këtyre fondeve, Albin Kurti prezantoi disa nga detajet e projektit. Me skemën të cilën po e lansojmë sot së bashku, familjet do të mund të aplikojnë për mbështetje të sistemit gjelore me kapacitet prej 3 deri në 7 kW. Për çka do të subvencionohen 250 euro për kilovat deri në 1750 euro në total. Ndërsa bizneset mund të përfitojnë deri në 4000 euro në varësi të kapacitetit prodhues. Edhe për ndërmarrjet mikro të vogla të mesme, vlera e subvencionimit do të jetë 250 euro për kilovat në kapacitet prej 3 deri në 9 kW, mirëpo deri në 2000 euro. Ndërkaq për kapacitetin 10 kW më shumë, bizneset do të subvencionohen me 200 euro për kilovat deri në 600 euro në total. Për instalimin e sistemit diellor për ngrohjen e ujit sanitar, që nga mesi i këtij muaji, bizneset do të mund të subvencionohen 40% të vlerës deri në 4000 euro. Synimi është ulet bara për sistemin energjetik, por dhe të fuqizohen familjet e bizneset. Ministri i Ekonomisë së Kosovës, Artan Rizvanolli, prezantoi disa nga dobit që pritet të sjellë ky projekt për faturat e konsumatorëve. Në vijimsi të kësaj, kemi menduar edhe për bizneset mikro të vogla dhe të mesme, duke i subvencionuar ato për sistemet të ngrohjes. Ku kemi pasur mbi 200 aplikime të cilat do të trajtohen gjatë ditëve dhe javëve në vijim. Dhe në fund po e përfundojmë këtë sër masash me masën e fundit, po të cilën ka pasur shumë kërkesë nga shqiptarët dhe nga biznesët, që është funksionimi i sistemeve solare. Ndërsa ministri i Industrisë dhe Ndërmarrësisë dhe Tregtisë Rozeta Idari tha se ofrimi këtyre masave përmes mbështetjes qeveritare dhe asaj ndërkombëtare është në të mirë të bizneseve dhe bëri thirrje të shfrytëzojnë këtë mundësi. Ndoqët për mbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.